para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ledion Liqo i merr vendin Erbana Osmanit. Ky ishte lajmi që shkaktoi mjaft debat ditën e sotme. U tha se moderatora e njohur ka ndërprerë negociatat për shkak të një ngërçi me administratorët e televizionit, që mendohet se ka lidhje me kompensimin financiar. Por pas kësaj zhurme ka reaguar vet Erbana në mënyrën e saj sigurisht. Këtë herë, jo duke postuar një foto duke pirë kafe Lori Kafe, por në ambientet e televizionit. Ajo ka përshëndetur ndjekësit e saj në mëngjes me një foto duke bërë grimin në një nga ambientet e televizionit në fjalë. Një mënyrë kjo për të thënë të gjithëve që nuk ka ikur dhe nuk do të ikë gjëkundi. Gjithsesi, deri në nisjet e spektaklit, mbetet për të parë se kush do të jetë në kryet e moderimit.